Përshëndetje të nderuar shikues të televizionit publik. Edhe këtë edicion e fillojmë me informacionet e fundit për situatën e rënduar pandemike në vend. Rumeysa Hoxha, 20 vjeçare nga Gjakova, e ka humbur betejën me COVID-19 gjatë ditës së sotme. Lajmin e kanë konfirmuar familjarët e saj, të cilët kanë treguar se tashmë të ndjerës. Në fillim të kësaj jave i kishte ndruar jetë edhe babai, po ashtu i infektuar me virusin korona. Ajo ishte duke u trajtuar për disa ditë në mjekimin intensiv qëndror në ÇKUK, por gjendja e saj ishte rënd dhe nuk arriti t'ia dalë. Përveç 20 vjeçares, brenda 24 orëve betejen me COVID-19 e kanë humbur edhe 18 qytetarë, kanë njoftuar Ministria e Shëndetësisë, derisa nga 13.120 testime janë shënuar edhe 1.891 raste të reja të infektimit. Sipas raportit të IKSHP-s, në vendin tonë aktualisht janë 25.797 raste aktive me virus, ndërsa janë shëruar 1.483 pacient, si dhe janë vaksinuar brenda 24 orve 15.967 qytetarë. Gjendja e rënduar pandemike ditëve të fundit ka detyruar qeverinë që të marrë masa të reja kundër COVID-19, duke përfshirë edhe rikthimin e orës policore, shtyrjen e fillimit të procesit mësimor deri më 13 shtator dhe shkurtimin e orarit të gastronomisë. Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia, derisa bëri thirrje për vaksinimin, tha se pas datës 13 shtator punonjësit e pavaksinuar nuk do të mund të hyjnë në ambientet e institucioneve publike. Me rritjen e rasteve pozitive me COVID-19, qeveria e Kosovës ka shpërsuar masat. Në mbledhjen e së shtunës, qeveria ka kthyer kufizimin e lëvizjes, është shtyrë fillimi vitit të ri shkollor, si dhe është shkurtuar orari i gastronomisë. Kryeministri i Kosovës, Albin Kurti, duke i shprehur ngushëllim me familjarëve të personave të vdekur nga koronavirusi, tha se masat e reja që hyjnë në fuqin nga nesër janë konform situatës me pandeminë. Tani kur situata epidemiologjike sërish u përkeqësua, jemi të detyruar që paralelisht me vaksinimin masiv të marrim edhe masa kufizuese që sikurse në fillim të qeverisjes son kanë për qëllim ndërprerjen sa më të shpejt të trendit të rritjes dhe pastaj uljen e ti. Që të parandalojmë përhapjen e virusit të moshat e reja, jemi të detyruar që ta shtyejmë fillimin e vitit të ri shkollor. Ruajtja e shëndetit kërkon që ta sakrifikojmë përkohësisht edhe lëvizjen ton deri në përmirësimin e gjendjes. Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia tha se deri në fund të vitit do të tejkalojnë synimin për vaksinën mbi 60% të qytetarëve. Është e domosdoshme që të mos vuani ju dhe familjet tuaja, që të mos mbyllet ekonomia, që të mos mbeten fëmijët pa shkuar në shkollë. Ky virus do të na shoqërojë edhe për një kohë të gjatë, por vaksinimi na mbron prej tij. Pas datës 13 shtator, punonjësit e institucioneve publike dhe ndërmarjeve publike duhet të posedojnë një nga dëshmitë si certifikata e vaksinimit apo testet përkatëse në mënyrë që t'y lejohet hyrja në ambientet e punës. Ministri i Arsimit Arbrien Agafsi pas shtyrjes së fillimit të vitit të ri shkollor për datën 13 shtator ka thënë se mbi 72% e mësimdhënësve dhe stafit administrativ janë vaksinuar. Deri me datën 25 të këtij muaji jemi njoftuar se më shumë se 72.30% të mësimdhënësve dhe stafit tjetër administrativ e personelit tjetër mbështetës në shkolla janë vaksinuar tashmë. Prej tyre 34.32% kanë qenë të vaksinuar me të dy dozat, ndërsa të tjerët vetëse e kanë përcaktuar terminin për vaksinim. Masat e miratuara në mbledhjen e qeverisë janë shtyrja e fillimit të vitit të ri shkollor deri më 13 shtator, kufizimi i lëvizjes nga ora 22 deri në orën 5, mbyllja e lokaleve të gastronomisë në ora 21:30, derisa do të punohet vetëm në ambiente të jashtme, kurse të gjithë qytetarët që hyjnë në Kosovë janë të obliguar të paraqesin në hyrje dëshminë e vaksinimit, testin PCR të 72 orëve të fundit ose atë serologjik të 30 ditëve të fundit. Vitia nuk ka përjashtuar mundësinë e marrjes së masave të reja nëse situata me pandeminë vazhdon të përketsohet.
Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Memli Krasniqi, i ka bërë thirrje qeverisë së Kosovës që ta ndryshoj qasjen e menaxhimit me pandeminë, duke alarmuar se me këtë lloj menaxhimi tragedia do të thellohet edhe më shumë. Krasniqi ka shkruar në faqen e tij në Facebook se pandemia nuk duhet të jetë një çështje luftës së brendshme politike, për fronti përbashkët në interes të qytetarve, për të cilën ka apeluar gjithnjë. Sipas tij, qeveria nuk duhet vetëm të merë masa arbitrare, por të duhet të dalë me plan konkret për zvoglimin dhe evitimin e dëmeve që sjellin këto masa në shumë sektor. Lidhur me situatën e rënduar pandemike, Qeverin Kurti ka kritikuar edhe ish-kryeministri Abdulla Hoti. Ai konsideron se situata me COVID-19 është tepër e rëndë, e për këtë përgjegjës është Kurti, i cili është në krye të qeverisë. Hoti gjithashtu tha se kryeministri i tanishëm e kritikon të më herët LDK-n për menaxhimin në pandemisë, ndërsa përgjendjen aktuale po heshtë. Abdulla Hoti theksoi se në kohën kur LDK ishte në pushtet, tabori i vetëvendosjes e kritikonte zemrën, duke ia ndryshuar edhe mbiemrin në mënyrë ofenduese. Atko Kosova qëndronte më mirë se sot në luftën kundër pandemisë, ka shkruar Hoti. E në këtë situatë rënduar pandemike, pa dyshim që është rritur edhe numri atyre që ka nevojë për trajtim spitalor. Kapacitetet e klinikave që trajtojnë këto raste janë drejt përmbushjes. Disa shërbime në QKK janë pezulluar me që sfidë po mbetet sigurimi i shtretërve të lirë, kurse disa njësitë të tjera anti-Covid janë rifunksionalizuar. Kërkesë mantelbardhëve mbetet vaksinimi. Drejtori i shërbimit spitalor Valbon Krasniqi ka bërë thirrje për vaksinim, me që shumë prej pacienteve të cilet po trajtohen janë të pavaksinuar. Ai thot se gjendja është shumë e rënduar, ndërkohë që flet për riorganizimin e klinikave. Gjendja, si qeni të informuar tashmë edhe ju edhe opinion, është mjaft e rënduar përsa i përket numrit të madh të pacientëve që po kërkojnë spitalizim. Ne sot kemi 1139 pacientë që po marrin shërbime spitalore në 7 spitalet e përgjithshme dhe në klinikat të QKK-s, dhe ky numër ka të ikaluar tashmë numrin prej 1010 pacientë që kemi pas në pikun e pandemisë gjatë fundjavës, gjatë të fundmuajit nëntor të vitit të kaluar. Po detyrohemi që të organizojmë shtretër shtesë, të kërkojmë hapësira tjera për të shtuar këto kapacitete. Pritjet sipas tij janë që numri i pacienteve të hospitalizuar të shtohet ditëve në vijim, por Krasniqi thotë se duhet të marrin masa për parandalimin e përhapjes së virusit. Ne nuk mund të garojmë virusin, kuptimin asaj sa shumë mund të infektojë virusi. Ne nuk do të kërkojmë shtretër shtesë, por do të kërkojmë ta ndalim virusin. Dhe ndalja e virusit bëhet vetëm përmes vaksinimit dhe vetëm përmes respektimit të masave në mënyrë strikte nga secili qytetar. Me tej, ai njoftoi se i qëndrojnë mirë me medikamente dhe pajisje mjekësore, por jo edhe me numrin e mjaftueshme të shtretërve. Kërkojmë nga qytetarët mirëkuptim, kërkojmë edhe nga pacientët mirëkuptim për faktin që po jemi të detyruar të shfrytëzojmë shtretërit për pacientët me COVID dhe të prioritizojmë smundjet e cilat janë më natyrës urgjente. Ai renditi shkaqet që ndikuan në rritjen e këtyre rasteve me infektime, duke theksuar se ka pasur lirim të pakontrolluar të masave. Edhe Lugina e Preshevës po përballet me situatë të rënduar pandemike. Atje përveç të moshuarve, virusi ka prekur edhe moshat e reja. Madje mbrëm ka humbur jetën edhe një djalë 32 vjeçar nga Bujanoci. Kronika e gazetarit Bakire Gjepi sjell më shumë hollësi. Edhe pse një numër jashtëzakonisht i madh i qytetarëve në Luginë e përgjithësie, veçanërisht në komunën e Preshevës, tashmë janë vaksinuar me dy dozat e vaksinave, megjithatë numri i madh i infektuarve është regjistruar së fundi në qendrën COVID. Madje ditëve të fundit është rritur edhe numri atyre që e kanë humbur betejën me këtë virus të keprurës, pa marrë parasysh moshën e tyre. Profesionistët e shëndetësisë janë mjaft të shqetësuar, ndërkohë që në vazhdimsi kërkojnë nga qytetarët që të kenë kujdes të shtuar dhe që mos të vonojnë shërimin e tyre, duke e fshehur infektimin apo edhe duke u kuruar me terapi jo adekuate, e cila mund të i kushtojë jetën. Ne konsiderojmë që qendra COVID funksionon jashtëzakonisht mirë, i kemi të gjitha mjetet e duhura dhe dëshirojmë që njerëzit të paraqiten në kohë e mos të marrin mjekime nga njerëz jo kompetent dhe barra ilaçe dhe ata aplikojnë terapi e cila mund ta dëmtojë seriozisht shëndetin e tyre. 6 muaj nga marrja e dozës së dytë të vaksinës, qytetarët mund të marrin edhe dozën e tretë. Kjo madje ka shtuar numrin e të interesuarve edhe për këtë dozë.
Ndërsa nga qendra vaksinimit i bëhet ftesë të gjithë atyre që nuk e kanë marrë asnjë dozë deri më tani, që të vaksinohen në mënyrë që të shpëtojnë veten dhe të tjerët. Është më rëndësishme se kemi doza të mjaftueshme të për të gjithë qytetarët që janë të interesuar të vaksinohen. Mbrojtje tjetër nga ky virus nuk ka përveç se vaksinimit. Andaj thirrja ime është që të vazhdojmë të rrisim numrin e të vaksinuarve, vetëm në mënyrë do të mund të fitojmë këtë luftë kundër virusit COVID-19. Rritja e vazhdueshme e numrit të infektuarëve me virusin COVID-19, sipas ekspertëve shëndetësor, ka ardhur kryesisht nga mospërfitja e masave mbrojtëse anti-COVID, mosvaksinimi, si edhe nga tendencat për shërim me terapi jo adekuate. Kjo e fundit madje ka vënuar në shumicën e rasteve shërimin atyre që tashmë e kanë humbur betejën me këtë virus, e numrit të cilëve nuk është i pakët. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka bërë certifikimin e 90 subjekteve politike për garën lokale të 17-torit. Mbi 5000 kandidat do të jenë në këtë garë. Derisa në mbledhje u zhvillua vetëm debat për mundësinë që duhet u jepet kandidatëve që nuk u certifikuan e të njëjtit të ndjekin rrugët ligjore deri në kushtetuese. Megjithatë, për këtë çështje nuk pati një vendim dhe e njëjta mbeti të diskutohet në një tjetër takim të KQZ-s. Në bazë të planit operacional që ka bërë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, fushata për zgjedhjet lokale do të mbahet nga data 16 shtator deri më 15-tor. Rritja e numrit të rasteve me COVID-19 ditët e fundit ka bërë që të ketë shtrëngim të masave, por se për fushatën ende nuk ka ndonjë vendim. Nga shoqëria civile kërkohet ndryshimi i formës së fushatës zgjedhore. Në kohën kur në Kosovë po rriten shifrat në pandemi, nga shoqëria civile kërkohet që të shqyrtohet koha e fushatës zgjedhore. Zëdhënësi i KQZ-s Valmir Elezi tha se u takon institucioneve të tjera që të përcaktojnë masat mbi menaxhimin e pandemisë dhe zhvillimit të fushatës nga subjektet politike. Ne jemi të vëdijshëm për situatën në të cilën ndodhet Kosova për shkak të pandemisë, por çfarë ka bërë KQZ-ja ka qenë, do thotë, zbatimi i ligjit, pra duke përcaktuar kohën se kur do të mbahet fushata e zgjedhjeve për subjektet politike. Por ekspertët thonë se fushata s'duhet të mbahet. Drejtoresha Lëvizjes Fol, Megjide Demolli Nimani, tha se Kosova është në një fazë ku renditet si një nga vendet me numrin më të madh të infektuarve dhe në një gjendje të tillë partit politike duhet të shqyrtojnë me seriozitet fushatën që do të bëjnë. Ishdasht një herë e mirë dhe partit politike të vedison rreth rrezikut që po ju shkaktohet qytetarëve nga ftesat e ndryshme apo nga vizitat e ndryshme që ju bëjnë edhe në përshtëpitë tyre. Edhe infermieri Fitim Havolli thotë se fushata zgjedhore duhet të ndryshoj, kjo pasi nuk i duhet askujt fitoria nëse ka shumë humbje të njerëzve. Nuk e di se çfarë do t'i duhej dikujt fitoria në rast se humbim shumë njerëz. Havolli bën thirrje që qeveria të marrë me seriozisht këtë situatë para se të jetë vonë. ...6732 maturant në 68 qendra ju nështruan sot testimit në afatin e 2 të provimit të maturës shtetërore. Si pas njoftimit të ministrisë, në këtë afat u angazhuan edhe rreth 200 komisioner, 130 mbikëqyrës, 65 vëzhgues, si dhe 650 administrues. Procesi sotëm u vlerësua i rregullt, ndërsa rezultatet e provimit të maturës shtetërore për afatin e 2 pritet të publikohen më 8 shtator. Edhe në Maqedoninë e Veriut janë të larta shifrat e të infektuarve me COVID-19, por pavarësisht kësaj, në shumicën e komunave mësimi fillon më 1 shtator, me prezencë fizike të nxënësve në shkolla. Vetëm në dy komunat shqiptare, Tetovë dhe Gostivar, në dy javët e para, mësimi në shkollat e mesme do të zhvillohet online. Përkundër gjendjes së rënduar epidemiologjike nga koronavirusi në Maqedoninë e Veriut, Ministria e Arsimit dhe Shkencës së këtij vendi ka vendosur që viti i ri shkollor të fillojë me 1 shtator me prezencë fizike të nxënësve. Në mbledhjen e fundit të qeverisë, këto plane dhe protokolli u aprovuan, ashtu që i kina operacionalizuar gjitha variantat. Ministria e Arsimit dhe Shkencës, sipas zëvendës ministri Çabani, ka përgatitur 3 skenar për zhvillimin e procesit arsimor. Fillohet me procedurat posaçme, me prani fizike, nëse
përketsohet situata, atëherë shkohet variantën e dytë. Varianta e dytë është varianta hibride, ku parcialisht me grupe të caktuara, një grup një javë do jetë me prani fizike, javën tjetër do jetë me mësimdhënie distancë online. Për shkak të situatës shqetësuese me COVID-19 në Tetovë dhe Gostivar, autoritetet shëndetësore kanë vendosur që në dy javët e para mësimi në shkollat e mesme të këtyre dy komunave të zhvillohet online. Sipas Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës në Maqedoninë e Veriut, deri më tani janë vaksinuar 69% nga numri i përgjithshëm i të punësuarve në përshkolla. Këto ishin të gjitha materialet e përgatitura. Miru pafshim në edicionin e radhës atë të orës 23.